Çfarë nëse ankthi dhe stresi yt janë krijuar nga mediat, industria farmaceutike dhe njerëzit rreth teje për të kontrolluar jetën tënde? Hipnoza është mënyra më e fuqishme për të thyer zinxhirët e manipulimit mental dhe për të marrë përsëri në dorë fuqinë tënde. Unë jam Blerim Haka, hipnoterapist, dhe po të them hapur atë që të tjerët fshehin. Ti nuk ke nevojë për barna, ke nevojë të zgjosh fuqinë që ndodhet brenda teje. Nëse ke guximin të dalësh nga turma dhe të rimarrësh kontrollin e plotë të jetës tënde, ndiqmë tani dhe zbulo atë që ata nuk duan që ti ta dish. A je gati për zgjimin tënd të vërtetë? Kliko tani dhe çliro mendjen tënde. Ju faleminderit dhe mirupafshim.